Ndërkohë që presin mbrapa skene për ty në skenë, domethënë, një zonjë e rëndë dhe një shërbëtore. Ato po palestrohen. Bukra dhe Luzja! Ha! Erdhi nona në palestër! Që, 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 që. Shife sa muskuj kom bo! Ha! Luza! Hec e drejt mo këto, hec! Që, që, ça kemi zonje? Nuk jina tu e ngrejt dot kët! Ça o kjo ri? Kadal, kadal. Për këtë këtu që haltimi? Ai herë shofim ty e si e reti. Largo! Ha? Nona! Që që? Që që, Luze? A ke bo një herë tjetër palestra ti se? Kjo s'o gjo hiq! Unë me shtangë hap petën e byrekut një gru! Dhe... Që që, gre, që që? Po ti pse e vesh kështu, ke ardhë në palestër apo po shko për ditëlindjen e Bardhoshes? A injorante, po pse në palestër për të bo palestër kina ardhë ne ase? Jo në fakt në palestër nuk vihet për palestër, në palestër vihet për të mush dhëmballën. O shërbëtore, palestër vihet për të shitë çikë të ngollik. Pra flasë ishalla, ti kishin veshë çikë të takat më të nalta se, se nuk na binë shumë. U tash ma hoqi trunin kjo mu. Që deri vjet për të lujt me litar i hiqte kapistallin gomarit. Që theri, që the? Kishte ditëlindjen çuni Baftjarit, thash. Hej, drejt mo, mos më me llafe, pa hec, bëjmë në jo shtrim i herë. Po pra, tamam ashtu është, o zoti i madh. E, unë kam një propozim. Provojmë një herë këtë biçikletën si fillim. A injorante, nuk e shef se s'puno se. Ku e shef ti mi gru që s'puno? O, e trash, s'ka rrota! Shumë ka gjetë. Ej, Po zoti kështu mo. është kjo mi gru, pa rrota është kjo. Nuk o me rrota kjo lloj biçiklete, po hy po them ta provojmë një herë. Ashtu, a? Po. Pa je, ta provojmë. A Luze! Ça kemi gru? A e shef si s'ka timon? Është me timon anglez e kanë krah të kundërt. Hec drejt mo, mor drejqit mor, se u bom lëmsh u bom, s'kina për të hyp këto, prej natit tatë s'kina për të hyp. Hec i herë, hec i herë, sot unë hik truni, kina për të ra 4 kile për gjysmë ore. More vesh se kina i dark në dark. Ah, e ke urgjente do me ra, 4 kile për gjysmë ore? 4 kile për gjysmë ore do të më hek. Hajde ke nona, mos e, mos e vrit mendjen fare. Prit i herë, mori me ne kët, si kina për të bo ata ushtrimat e barkut. Ha? Nuk na duhet ajo, po si dush. Se? Po shi si rriher. Hajde drejt po. Ulu, ulu kom kryq. Lëzet ulna, se për të shtri nuk flimshin, na mësum një organ me popla. O, zoti mod ma hoqi trunin, ulu mi ulu. Ha. E do të bëj me yoga. Ha një herë, si të rimri. Kom kryq. Që që. Ha? Si katunarja, dolin fis vetë. A Luza, a do pëso kjo ushtrimi ose? Of, mo, vetëm mylli sytë e në maj durët kështu. Mbylli sytë, mos luj hiç. Një, dy, tre, gati, merr frymë thellë. Ha? Përqendrohu. O përqendrum. Dambe, dambe, dambe. Dambe, dambe, dambe. Ka dali, ka dali se na treme. Ça thjeri? Mos fol. Mbylli sytë. A të ka dalë përpara i lëndinë me lule të bardha? Ja! Mos fol! Përgjigju po mos fol! Luza shoh veç i perde të zezë. Hape perden! Mos e hap, mos lëviz! Mos fol! Mbylli sytë! A e shef Metin me krokodilin tu kërcy tango? O, katunare, Meti, o në zyrë tu punu. Lene ku Meti mbylli sytë, mos fol fare, po të them. Hoj, triq mo. A e shef Metin tek ajo lëndina? Ça thuj, ça thu, të mor dreqit mor. O zoti madh të merresh me jo, më nuk bëhet yoga me kokë trash. Ça theri? Me bo yoga duhet me pi hashash motra. Herë dreq mo. Ha! S'kina për t'i bo këta ushtrimet. A do pësum në një qika, s'u do pësum? 300 gram, re, nuk re 500, se fole. Qe, të që mu në Ta ushtrim shim një tjetër, gjomu, ha. do të gjej ushtrim tjetër. Ha. Një gjomu ta shif, shif kështu mos, mos e ki men ma si ven. 1, 2, 3, gati. Se kur pi, pi deri sa s'di sen mo, e nëse s'muj, shkoj e qeli edhe njo, e pi si uj. Normal, o që nuk po shoh, sa u bë ora, edhe pse po i nguli syt, në to, pi pi do pira me zorrën e trit. Luti me. Ka dale, ka dale. Traf, plasja, traf. E shikon, Po traf plasje, shalla se, se na, na hoqe gjaku, na hoqe. Na ngrive gjakun debile. Që që na o tremi? zoti ma shyqyr, 2 kile e gjysë kera deri tash. Të ngriu gjaku mi zonje? Ashtu a? Hajde të shkriftosim pak gjakun dhe të tonifikojmë lëkurën tek pista e vrapimit. Come on. Hec para, hec. Që, që që kesi e sashtore? Ja motra Herkulit. Hec. Hep, hep ti para, hep para se ne aristokratat rrim mrapa. Hyp ti se s'kom patentu, nuk i jap dot, po hyp. Ha hjerë. Ku nizet kjo re? Ku të nizet, ë? Jo, jo, hik. Që, që, prit, prit, Hec. ka dalë, se filloj. Hec. Lëze filloj kjo? Hec, hec. Lëze ka dalë, lëze. Hec. Hajde. Hec. Hec. Po ka dalë drejt mo! Qyqa! Po që ti sa e ka hapi su shpejt qari! Po se drejt mo! Hec, drejt mo!